Horoskopi ditor, 19 maj. Një lëvizje e papritur mund të ndryshojë krejt atmosferën. Ka ditë kur gjithçka duket normale derisa një lëvizje e papritur ndryshon krejt drejtimin e situatave. 19 maji sjell energji të forta tensioni, reagimesh dhe zgjedhjesh që mund të ndikojnë shumë më tepër nga sa duket në fillim. Disa shenja do ndihen sikur diçka po përgatitet në heshtje dhe intuita nuk do t'i gabojë. Një mesazh, një përballje ose një vendim i marrë në pak sekonda mund të hapë një fazë krejt tjetër. Kjo nuk është një ditë për të injoruar atë që po ndodh rreth teje, sepse ajo që nis tani, mund të ketë pasoja shumë më të mëdha në vazhdim. Dashi. Një situatë që dukej e stabilizuar mund të fillojë të ndryshojë papritur dhe kjo mund të të vendosë përballë një vendimi që nuk mund të shtyhet më. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush nuk po mendon më njësoj si më parë. Në punë, një zhvillim i papritur mund të kërkojë reagim të shpejtë dhe më shumë qartësi në mënyrën si vepron. Në marrëdhënie, një bisedë ose një reagim spontan mund të zbulojë emocione që kanë qenë të mbajtura në heshtje për shumë kohë. Mos reago menjëherë nga nervozizmi. Është një ditë për të kuptuar situatën reale përpara se të marrësh vendime të forta. Nëse arrin të ruash kontrollin emocional dhe të mendosh me qetësi, mund të shmangësh një përplasje që do të ndikonte gjatë. Demi. Një zhvillim që dukej pa rëndësi mund të fillojë të ndikojë më shumë nga sa mendon dhe kjo mund të të bëjë të reflektosh seriozisht për një situatë që e kishe marrë si të sigurt. Një moment i vetëm mund të të tregojë se disa gjëra nuk mund të vazhdojnë më në të njëjtën mënyrë. Në punë, një ndryshim i papritur mund të kërkojë më shumë fleksibilitet dhe reagim të shpejtë nga ana jote. Në marrëdhënie, një sjellje e pazakontë mund të zbulojë një emocion që nuk ishte kuptuar më parë. Mos u kap fort pas rutinës vetëm sepse të jep siguri. Është një ditë për të parë realitetin me qartësi dhe për të reaguar me maturi. Nëse arrin të kuptosh momentin e duhur, mund të shmangësh një gabim të rëndësishëm. Binjakët. Një informacion që vjen papritur mund të ndryshojë mënyrën si e sheh një situatë që deri tani të dukej plotësisht e qartë dhe kjo mund të të japë një avantazh të rëndësishëm. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush nuk ka qenë aq transparent sa kishe menduar. Në punë, një bisedë ose një lajm mund të të ndihmojë të kuptosh më shpejt drejtimin e gjërave. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë emocione që kanë qenë të fshehura për shumë kohë. Mos e shpërfill atë që dëgjon vetëm sepse vjen në mënyrë të papritur. Është një ditë për të analizuar me kujdes dhe për të reaguar me zgjuarsi. Nëse arrin të lidhësh detajet në kohë, mund të marrësh një vendim që ndryshon shumë gjëra. Gaforrja. Një ndjesi e fortë mund të të shoqërojë gjatë gjithë ditës dhe të të bëjë të kuptosh se diçka po ndryshon edhe pse askush nuk po e thotë hapur. Një moment emocional mund të të vendosë përballë një të vërtete që nuk mund të shmanget më. Në punë, një zhvillim mund të kërkojë më shumë intuitë sesa logjikë për të kuptuar drejtimin e situatës. Në marrëdhënie, një heshtje ose një reagim i vogël mund të zbulojë një emocion që ka qenë i fshehur për shumë kohë. Mos e injoro atë që ndjen vetëm sepse nuk arrin ta shpjegosh menjëherë. Është një ditë për të dëgjuar veten dhe për të reaguar me sinqeritet. Nëse arrin të kuptosh sinjalet emocionale, mund të ndryshosh mënyrën si e sheh vazhdimin e situatës. Luani. Një situatë që dukej plotësisht nën kontroll mund të marrë një kthesë të papritur dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se jo gjithçka po zhvillohet sipas pritshmërive të tua. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush po fsheh një mendim ose një vendim që nuk është thënë ende hapur. Në punë, një zhvillim i papritur mund të të vendosë përballë një zgjedhjeje që kërkon qetësi dhe vetëkontroll. Në marrëdhënie, një reagim i vogël mund të zbulojë emocione që nuk janë shprehur më parë. Mos e lër krenarinë të të pengojë të kuptosh situatën reale. Është një ditë për të reaguar me maturi dhe për të mos marrë vendime impulsive. Nëse arrin të ruash qetësinë, mund të shmangësh një përplasje të panevojshme. Virgjëresha. Një detaj i vogël mund të të japë një sinjal shumë më të fortë nga sa duket në fillim dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se një situatë nuk është aq e qartë sa mendoje. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush nuk po sillet më si më parë dhe kjo nuk është rastësi. Në punë, një mungesë informacioni ose një gabim i vogël mund të krijojë tension nëse nuk reagon në kohë. Në marrëdhënie, një ndryshim në sjellje mund të zbulojë një largim emocional që nuk është shprehur me fjalë. Mos u mbështet vetëm tek logjika. Është një ditë për të vëzhguar me kujdes dhe për të kuptuar atë që fshihet pas sjelljeve. Nëse arrin të lexosh situatën saktë, mund të shmangësh zhgënjim. Peshorja. Një situatë që ke përpjekur ta mbash në ekuilibër mund të fillojë të lëkundet më fort dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se nuk mund të shmangësh më një vendim të rëndësishëm. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një person ose një zhvillim nuk është më si më parë. Në punë, një zgjedhje e nxituar mund të ndikojë në mënyrën si do të vazhdojnë gjërat gjatë javës. Në marrëdhënie, një distancë ose një reagim i ftohtë mund të ketë më shumë kuptim nga sa duket në fillim. Mos u përpiq të ruash qetësinë vetëm për të shmangur tensionin. Është një ditë për të qenë i sinqertë me veten dhe për të reaguar me qartësi. Nëse arrin të pranosh realitetin, mund të shmangësh komplikime. Akrepi. Një situatë që ka qenë e mbuluar me paqartësi mund të fillojë të zbulojë anën e saj më të fshehtë dhe kjo mund të ndryshojë krejt mënyrën si e sheh një person ose një zhvillim. Një moment i vetëm mund të të tregojë se diçka ka ndodhur pa dijeninë tënde dhe tani nuk mund të injorohet më. Në punë, një lëvizje e heshtur mund të të japë një avantazh nëse arrin ta kuptosh përpara të tjerëve. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë një emocion që ka qenë i fshehur për një kohë të gjatë. Mos reago menjëherë nga emocionet. Është një ditë për të vëzhguar me kujdes dhe për të kuptuar gjithçka para se të marrësh vendime të rëndësishme. Nëse arrin të ruash qetësinë, mund të marrësh kontrollin mbi situatën. Shigjetari. Një zhvillim që nuk e kishe marrë seriozisht mund të fillojë të ndryshojë ritmin e ditës dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se një mundësi nuk do të presë pafundësisht. Një moment i vetëm mund të të tregojë se është koha për të vepruar ndryshe dhe për të mos qëndruar më në pritje. Në punë, një situatë e papritur mund të hapë një drejtim të ri që nuk ishte fare në planet e tua. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë emocione që kanë qenë të mbajtura në heshtje për një kohë të gjatë. Mos u kap fort pas asaj që kishe menduar si të sigurt. Është një ditë për të lëvizur dhe për të mos humbur momentin e duhur. Nëse arrin të reagosh shpejt, mund të hysh në një fazë pozitive. Bricjapi. Një zhvillim që në fillim duket i vogël mund të ndikojë më shumë nga sa mendon dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se një situatë nuk është më aq stabile sa dukej. Një moment i vetëm mund të të tregojë se është koha për të ndryshuar një plan që nuk po funksionon më si më parë. Në punë, një vendim i nxituar mund të krijojë pasoja që do të ishte e vështirë t'i korrigjoje më vonë. Në marrëdhënie, një distancë emocionale mund të bëhet më e dukshme dhe të të shtyjë drejt reflektimit serioz. Mos u përpiq të kontrollosh gjithçka njëkohësisht. Është një ditë për të reaguar me maturi dhe për të parë realitetin me qartësi. Nëse arrin të ruash balancën emocionale, mund të shmangësh tensione të panevojshme. Ujori. Një ide që të vjen papritur mund të ndryshojë mënyrën si e sheh një situatë që të ka shqetësuar prej kohësh dhe kjo mund të të japë një drejtim krejt tjetër. Një moment reflektimi mund të të tregojë se përgjigja që kërkoje nuk ishte larg, por thjesht nuk e kishe parë nga këndi i duhur. Në punë, një zgjidhje jo e zakonshme mund të të japë një avantazh që të tjerët nuk arrijnë ta kuptojnë menjëherë. Në marrëdhënie, një bisedë e papritur mund të zbulojë një anë të dikujt që nuk e kishe parë më parë. Mos e kufizo mendimin me mënyrat e vjetra të të vepruarit. Është një ditë për të eksperimentuar dhe për të reaguar ndryshe. Nëse beson tek intuita jote, mund të hapësh një drejtim të ri. Peshqit. Një ndjesi që nuk arrin ta shpjegosh plotësisht mund të bëhet më e fortë gjatë ditës dhe të të tregojë se diçka po ndryshon në heshtje rreth teje. Një moment i vetëm mund të të bëjë të kuptosh se një situatë emocionale nuk mund të vazhdojë më në të njëjtën mënyrë si më parë. Në punë, një zhvillim mund të kërkojë që të ndjekësh instinktin edhe kur logjika nuk të jep përgjigje të qarta. Në marrëdhënie, një reagim i vogël mund të zbulojë një të vërtetë që ka qenë e fshehur për shumë kohë. Mos e injoro atë që ndjen vetëm sepse nuk arrin ta shpjegosh menjëherë. Është një ditë për të dëgjuar veten dhe për të reaguar me sinqeritet. Nëse arrin të pranosh realitetin, mund të ndryshosh vazhdimin e situatës. Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos harro ta mbështesësh videon duke vendosur një like. Shkruaj edhe një koment më poshtë dhe për këtë video shkruaj fjalën lëvizja nëse mendon se kjo lidhet me ty. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.